Nëse ka deputet me të kaluar të inkriminuar në kuvendin aktual, do t'ja hedhin paq. Kjo pasi për kreun e Komisionit të Venecias, Giani Buquicchio, dekriminalizimi i Parlamentit mund të bëhet vetëm në 2017, pasi mandati aktual i deputetit nuk ndërpritet. Në Albani, Parlamenti Shqiptar duhet jetë vendi i debatit konstruktiv. Mbi këtë institucion kyç ekziston pesha e një dyshimi. Duhet të arrini atë që quhet dekriminalizimi. Nëse bëhet fjalë për antarët e parlamentit, ka shumë zgjidhje. Një reflektim ligjor për këtë çështje është shumë urgjent për Shqipërinë dhe Komisioni i Venecias është i gatshëm t'u ndihmojë për të organizuar për shembull një tryezë me ekspertë ndërkombëtar për të dhënë eksperiencën e vendeve të tjera, për t'u ndihmuar të gjeni zgjidhjen më të përshtatshme për vendin tuaj. Sigurisht një reformë legjislative mbi shkaqet e pasgjithshmërisë do të zbatohet vetëm për organet e ardhshme të zgjedhura. Megjithatë, nëse të gjitha partitë politike angazhohen për parimin e ndershmërisë të deputetëve, siç e parashikon neni 71 dhe 72, efektet e dekriminalizimit do të ndihen më njëherë. I thirrur në Tiranë për të asistuar krye reformën e Shqipërisë, atë në drejtësi, në një tryezë me aktorë të sistemit, kreu i Komisionit të Venecias i bëri apel shumicës parlamentare që të mos keqpërdor pushtetin e 84 votave, por edhe opozitës që të respektojë ligjet. Les titulaires de fonction publique doivent toujours servir les intérêts de l'État dans son ensemble. Mbajtësit e funksioneve publike duhet i shërbejnë interesit të vendit. Shumica sundon vendin gjatë një legjislature, por nuk duhet të nënshtroj pakicën. Ajo duhet të tregoj vetë për mbajtje dhe të respektoj pakicën. Shumica nuk duhet të përfitoj nga ajo çka ka. Partitë opozitare mund të kërkojnë ndryshime në ligj, por derisa të bëhen ato, duhet të respektojnë ligjin aktual. Presidenti i Republikës Bujar Nishani, njëherë është kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, edhe njëherë i kërkoi palëve politike të lënë retorikën dhe të nisin me vepra realizimin e reformës në drejtësi, e cila mbi të gjitha sipas tij duhet të jetë imune nga militantizmi partiak. Reforma në sistemin e drejtësisë nuk mund të bëhet në funksion militantizmit partiak. Përkundrazi, reforma në sistemin e drejtësisë do të bëhet për ta shkëputur militantizmin partijak nga drejtësia. Reforma në sistemin e drejtësisë nuk mund të bëhet për të marrë në mbrojtje sipas çasteve dhe momenteve të caktuara individ të korruptuar. Përkundrazi, brenda sistemit të drejtësisë. Reforma në sistemin e drejtësisë duhet bërë për të ndarë një herë për gjithmonë individët e korruptuar nga sistemi i drejtësisë. Në tryezë, sërish deputetët e Partisë Demokratike e Partisë Socialiste nuk lëvizën nga qëndrimet e tyre. Majoranca tha se mirëpret opozitën në Komisionin e Posaçëm për reformën në drejtësi, ndërsa opozita tha se shumica po tenton të kap sistemin e drejtësisë, duke këmbgulur se reforma nuk mund të bëhet vetëm nga njëra palë.